Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë me lajmin e fundit, një lidhje drejtë për drejtë në këto momente me Federatën Shqiptare të Futbollit në konferencë për shtyp është trajneri Edi Reja, i cili do të flasë për dy sfidat e fundit në Euro 2020 përballë Andorës edhe Francës. Le të ndjekim trajnerin e kombëtares Edi Reja. Ja, do të presim vetëm pak çaste, me sa duket po fillon. Ja, tani po fillon konferenca për shtyp e trajnerit kombëtares të shqiptare Edi Reja. Të gjithëve, faleminderit që keni ardhur në konferencë për shtyp me trajnerin Reja në prag të dy ndeshjeve të fundit eliminatore për Euro 2020 kundër Andorrës në datë 14 nëntor dhe ndaj Francës në arenën kombëtare në datë 17 nëntor. Faleminderit, filloj me pyetjet. Pyetja e parë zoti Baku. Mister Mirdita, shikojmë listën që mungon Sokolci Kalleshi, një mungesë shumë e rëndësishme e kombëtares. Dhe dyta, cili është objektivi i kombëtares për këto dy ndeshje, pra në 14 nëntor në Elbasan Arena kundër Andorrës, 17 nëntor kundër Francës. Faleminderit. Buongiorno mister. Vediamo tra gli Sokolci Kalleshi, një mungesë shumë e rëndësishme e kombëtares. Dhe dyta, cili është objektivi i kombëtares për këto dy ndeshje, pra në 14 nëntor në Elbasan Arena kundër Andorrës, 17 nëntor kundër Francës. Faleminderit. Buongiorno mister. Vediamo tra gli assenti un'assenza pesante, Sokolci Kalleshi. Peserà molto questa assenza e quali sono gli obiettivi della nostra squadra in queste due partite contro l'Andorra e contro la Francia? Benci Kalleshi, mi dispiace perché da quando sono arrivato qui è stato un giocatore determinante, però abbiamo una rosa adeguata e troveremo le soluzioni, perché adesso probabilmente siamo in attesa del sì di Camberi, che è un giocatore chiaramente importante anche lui. Speriamo di trovare le soluzioni in settimana in maniera che possa far parte anche lui di questa rosa, che così non avrò problemi, perché quando giochi due partite ho bisogno sempre di fare anche dei cambi, no? Più giocatori ho in fase offensiva e chiaramente più soluzioni ho. E per quanto riguarda le partite, noi abbiamo fatto, diciamo così, una crescita costante, perché abbiamo fatto bene sia in Turchia e anche in Moldavia, abbiamo fatto due buone prestazioni. E vorrei che si continuasse, perché si pensa solo alla Francia, penso in giro, i giocatori anche, non vorrei che ci si creasse questo tipo di mentalità, perché noi abbiamo fatto dei punti importanti, adesso bisogna continuare e bisogna cercare di fare il massimo. E io voglio che la concentrazione vada principalmente all'Andorra e dopo, finita l'Andorra, faremo delle valutazioni e poi ci sarà la Francia. Non vorrei che ci siano cali di tensione, che non ci sia la concentrazione dovuta per giocare contro l'Andorra. Abbiamo visto anche l'Andorra in Turchia, ha perso il 90° contro una squadra che abbiamo visto di che valori siano, e pertanto vorrei che la concentrazione fosse importante contro l'Andorra, perché per noi diventa determinante questa partita. Per Cigalishin na vjen keq, normalisht ka qenë një lojtar gjithmonë prezent derisa kam qenë unë në drejtimin e kësaj skuadre, por mendoj se kemi një kontingjent të përshtatshëm, pra kemi mundësi të gjejmë zgjidhje alternative në çdo lloj momenti. Kemi nën vëzhgim dhe për herë të parë grumbulluar Florian Camberin, kemi pritshmëri të larta për ta vëzhguar nga afër këtë lojtar. Unë kam gjithmonë nevojë për ndryshime, kemi dy ndeshje përpara dhe kam nevojë për lojtar të kem një kontingjent të mjaftueshëm për të bërë ndryshimet që më duhen. Kemi bërë një rritje shumë të rëndësishme për sa i përket edhe lojës.
Jemi live në këto momente me trajnerin e kombëtares Edi Reja për dy sfidat e rëndësishme që na presin, ndërkohë që është publikuar edhe lista për këto dy sfidat në Euro 2020. Lista është rikthyer me sa duket konferenca për shtyp live, një problem që nuk varet nga ne, e ndjekim. Rritje shumë të rëndësishme për sa i përket edhe lojës së skuadrës ndaj kundërshtarit të radhës. Albana. Per quanto riguarda l'Europeo, ormai le due squadre qualificate sono state già decise e nel piano personale quanto può essere difficile per lei motivare e prendere i risultati da una squadra che in questo momento sembra di non avere più motivazioni giuste per prendere questi risultati positivi? No, io capisco la situazione, però i giocatori, quelli che vengono, quelli che giocano l'Albania, vorrei che si creasse una mentalità che devi giocare tutte le partite al massimo, perché noi non possiamo assolutamente fare delle gare con sufficienza, perché quando tu giochi con sufficienza puoi perdere da tutti. L'ho detto prima nell'intervista precedente, noi abbiamo bisogno di crescere sotto questo punto di vista mentale. E sotto questo aspetto voglio che i giocatori capiscano l'importanza di queste due partite. Io penso che con lo stadio nuovo che abbiamo la motivazione sarà da parte di tutti con la Francia. Il problema è l'Andorra, questo è il grande problema. Io vorrei che questa partita qui sia la partita come fosse determinante per noi, perché la crescita di una squadra, di una federazione, di una nazione avviene anche su queste partite, perché noi dovremmo tenere la concentrazione massima in queste due partite, uguale la Francia, uguale l'Andorra, perché questa dovrebbe essere la mentalità, perché la mentalità, la crescita di una federazione, di una squadra, cresce anche in funzione di queste gare, perché noi bisogna trovare convinzione in queste gare. Dua që të krijojmë mentalitetin e të luajturit gjithmonë me maksimumin e potencialit që ne kemi. Nuk dua që në ndeshjen e parë që jemi pa objektiv në thonjza të bjerë përqendrimi dhe që të luajmë nën suficiencën, pra nën atë që mundjet e mjaftueshme për në fushë. Në qoftë se duam të rritemi si skuadrë, në qoftë se duam të rritemi si federatë, duam që të tregojmë vëmendjen kryesore në ndeshjen me Andorrën. Pra, një ndeshje që është nënvlerësuar dhe nga opinioni publik, por e rikthej edhe një herë në vëmendje, kjo është e rëndësishme për një skuadër si e jona, të tregojmë profesionalizëm dhe të tregojmë një rritje nga ana mentale, pra të jemi profesional në çfarëdo lloj momenti. Dua, pra problemi kryesor për mua në këtë moment është ndeshja me Andorrën, sepse ndeshja me Francën, entuziazmi, publiku, stadiumi i ri kanë bërë punën e vet dhe ka tashmë një minuta për ta parë në fushën e lojës. Un kam 26 lojtarë në dispozicion. Do vendos gradualisht pak më vonë kur të jetë momenti dur, do vendos edhe për kontingentin përfundimtar që do vinë në fushën e lojës dhe në pankin. Kemi gjithashtu dy rikthime, Taulan Xhaka dhe Emanuele Ndoi. Ndoi ka qenë më përpara në një grumbullim me mua, nuk ka gjetë shumë hapësira, ka luajtur shumë pak, tani është rikthyer nga dëmtimi dhe jemi kurioz të shikojmë si është gjendja e tij. Xhaka gjithashtu në grumbullimin e fundit nuk erdhi, por e kemi gjithmonë pjesë të kontingjentit tonë të lojtarëve. Kemi përmendim tu Mavraj dhe Memushaj që janë lojtarët me vjetërsinë më të madhe në ekipin tonë. Se i son titolari, stanë gjokando në kore, di konshë. Luajnë vazhdimisht, pra janë edhe pse kanë një farë moshe pak më të madhe se lojtarët e tjerë, ata janë kapiten dhe luajnë regullisht në për skuadrat e tyre. Duhet të shikojmë edhe ne
në anën jonë në perspektivën e të ardhmes zvendësime të denja për këta lojtar. Publikisht edhe ju dhe të dyja palët, pra edhe ju dhe federata kemi shprehur vullnetin për të vazhduar për kontratën e re. Konkretisht, çfarë do të diskutonin në tratativa në mënyrë që të quhet gjithçka e përfunduar? Çfarë do të kërkojë Reja dhe çfarë pret të kërkojë presidenti i federatës? Më konkretisht, pra çfarë mbetet për ta përfunduar zyrtarisht këtë rinovim? Publikamente si a lei che la federazione vi siete espressi positivi per un rinnovo, ma più concretamente cosa si aspetta l'allenatore, cosa chiederà l'allenatore al presidente e cosa pensa che il presidente, quali sono gli obiettivi i nodi da sciogliere per questo nuovo contratto, questo rinnovo? Ma nodi da sciogliere non ci sono dei problemi, per quanto riguarda gli obiettivi invece sono quelli di crescere costantemente, perché abbiamo visto lo stadio, abbiamo visto la federazione come sta lavorando per tutte le squadre anche nazionali dell'Albania, in maniera da poter crescere, no, dal punto di vista tecnico, cioè lavorare con molta più professionalità, e anche i miei collaboratori, se dovessimo essere confermati, ci sarà l'impegno costante, perché verremo un po' più spesso in Albania, in maniera da poter dare degli indirizzi importanti. Questo abbiamo già parlato un po' con il Presidente, pertanto non è che serve fare una riunione per ritrovarsi, cioè costantemente abbiamo un contatto. E per quanto riguarda anche i ragazzi, quelli giovani, stiamo seguendo anche ragazzi di 15-16 anni che sono figli di genitori albanesi, che sono tesserati in tutte le squadre d'Europa, pertanto stiamo monitorando, stiamo guardando un po' tutti questi, in maniera che l'Albania possa crescere ancora di più rispetto a quella che è cresciuta fino adesso, no? Abbiamo le strutture adeguate per poter essere competitivi a livello internazionale, e questo è il nostro compito. Se dovessimo rimanere ancora, il nostro obiettivo è quello di migliorare ancora e cercare di centrare l'obiettivo. Adesso l'Europa è scappata per poco, perché secondo me vincendo Turchia mettavamo in discussione tutto il girone ed erano dentro tutti, all'infuori della Francia, che forse neanche lei, che con il pareggio con la Turchia aveva 18 punti. Se noi vincevamo in Turchia, che abbiamo avuto la possibilità, e per un niente, per non so se sfortuna, perché forse non eravamo convinti a tal punto di potercela fare, se noi vincevamo in Turchia, dopo aver vinto in Moldavia con l'Andorra adesso, potevamo avere prospettive di arrivare a 21 punti, e allora tutti erano dentro, perché nessuno era sicuro. E questa è stata un po', diciamo, il mio tallone d'Achille, la mia difficoltà, no? Perché vista la partita come è andata, a fine partita con la Turchia, ho detto qua ci abbiamo rimesso l'europeo, che era quasi insperabile qualche mese fa, no? Invece noi abbiamo avuto una crescita che potevamo anche essere competitivi per raggiungere l'obiettivo finale. Sarebbe stato un mezzo miracolo, che sarebbe stata una grande soddisfazione per tutti i tifosi. A proposito dei tifosi, vorrei sottolineare un aspetto importante, perché vedo che contro l'Andorra ci sarà poca gente, invece io faccio un appello: quelli che possono devono venirci a dare una mano contro l'Andorra, devono venire ad Arbasan, quelli che hanno la possibilità di non trascurare questa partita, perché per noi è di fondamentale importanza, quello che dicevo prima, per la crescita, per vedere la partecipazione, perché i giocatori hanno bisogno del pubblico, perché senza il pubblico come fai a giocare? Non puoi giocare, no? Senza il tifo. Allora chiedo cortesemente chi ha le possibilità che venga a darci una mano contro l'Andorra, perché noi abbiamo bisogno, perché per noi questa partita è fondamentale. Per sai perché il contratto le discutime, le bisedimeve me federatën nuk ka probleme të veçanta. Ne vazhdimisht kemi folur për projektet për të ardhmen dhe jemi një mendje, besoj, me presidentin. Federata në këtë moment po ndërmer iniciativa dhe po punon për të ardhmen. Përmendim këtu stadiumin, përmendim investimet e reja, departamentet e reja që po krijohen për të punuar me sa më shumë profesionalizëm dhe për të ofruar federatave më të fuqishme europiane. Pra, kërkoj edhe unë nga të gjithë stafi im gjithmonë profesionalizëm maksimal. Ne aktualisht po ndjekim të rinj 15 vjeçar nga prindër shqiptar të emigruar në gjithë Europën, që luajnë dhe janë të tesëruar, janë të federuar në shumë shtete aktualisht në për Europë dhe në për botë.
dua të përmend që për sa i përket këtij grupi, këtij sezoni, këtyre kualifikueseve, ne në Turqi patëm mundësi që të vinim në diskutim çfarë do lloj gjëje në këtë grup. Nëse në rast se ne do merrnim një rezultat pozitiv, një fitore me Turqinë që siç e patë edhe vetë ishin mundësitë, u krijuan rastet dhe mund të them që mund të ishte pak fatikeq vajti ashtu si vajti. Kjo ishte pika jone e dobët, pra thëmra jone e Akilit për që na bëri të shruhet ëndra përfundimtare, sepse mund të diskutonim që të kishim disa ekipe në kuotën e 21 pikëve. Na duhej atje një mrekulli, por nuk ndodhi fatkesisht. Kam dëshirë të bëj një apel për gjithë tifozat shqiptar që të na vinë të na ndjekin, të na suportojnë në ndeshjen me Andorën. Kam dëgjuar që interesi fatkesisht për ndeshjen me Andorën nuk është dhe aq i lartë, por unë dua që t'i ftoj të gjithë të na japin mbështetjen e tyre në këtë moment shumë vendimtar. Pa tifoza nuk ka futboll. Pra, kjo është një diçka botërore që dihet botërisht. Unë ju kërkoj prezencën tuaj, suportin tuaj, është një ndeshje shumë e rëndësishme për ne, siç e thash, na ndihmoni që të mbajmë përqendrimin të lartë dhe vëmendjen të lartë si tek stafi, si tek lojtarët, si tek gjithë ambienti i futbollit. Jurgeni nga Euronews-i. Mister, shpesh vendosni theksin tek lojtarët e rinj. Mund të jetë ndeshja me Andorën pikërisht takimi ku mund të shohim një skuadër me një fytyrë ndryshe me këto element të rinj dhe që mund na shërbejë si eksperiment për të ardhmen, për sezonin e ardhshëm. Mister, lei spesso mette l'accento sui nuovi giocatori. Può essere la partita contro l'Andorra l'opportunità di vedere una squadra giovane, nuova e di prospettiva? Allora, la media di questi giocatori, cioè, ho dei giocatori buoni perché i 22, 23, 24 che convoco più o meno sono dello stesso valore. Allora devo fare delle considerazioni perché oggi giocheranno ancora. Come avete visto abbiamo 4 infortunati, cose che sono capitate una settimana fa perché prima stavano bene tutti. Adesso devo fare anche delle valutazioni in base alle caratteristiche dell'avversario perché i valori sono pari, cioè di quelli che giocano e di quelli che non giocano. Pertanto abbiamo creato una situazione talmente, diciamo, precisa perché ho due ruoli, cioè due uomini per ogni ruolo, no? Di conseguenza o gioca uno o gioca l'altro, più o meno il rendimento sarà sempre uguale. Ed è chiaro che quello che ho detto prima, a me interessa mettere le migliori squadre possibili dentro, sia con l'Andorra che contro la Francia, poi in base alle caratteristiche soprattutto. Poi abbiamo anche 4 diffidati o 3 diffidati mi sembra, no? 4 diffidate, devo tenere in considerazione anche queste cose e pertanto domani che hanno finito tutti di giocare, quelli che giocano oggi, quelli che hanno giocato ieri, dovrò vedere anche le condizioni che sono perché io vorrei far giocare i migliori contro l'Andorra e i migliori contro la Francia, no? E cerco di vedere anche la condizione di uno o dell'altro, non so se ci sarà la possibilità di fare qualche esperimento, ma per me esperimenti non esistono, io metto sempre la squadra migliore per poter vincere, sempre, non faccio esperimenti, se uno gioca è perché merita di giocare. Kemi një kontingent lojtarësh mesatarisht midis lojtarëve vjetër dhe lojtarëve të ri aktualisht. Pra, rinovimi ka pasur gradualisht, siç e thash, është ideja jonë që të bëjmë futje të lojtarësh të rinj pak nga pak. Kemi edhe disa lojtarë të dëmtuar që na kondicionojnë, na kushtezojnë për të bërë zgjedhjet se cilët do vinë në skuadër. Kemi gjithashtu edhe lojtarë që janë me kartona, pra rrezikojnë të mos luajnë në rast se marrin kartona të verdhë. Nesër do takoj lojtarët, ata që kanë luajtur dje dhe ata që do luajnë sot, pra do paraqitet nesër dhe do vlerësoj gjendjen e gjithë secilit për të futur në fush skuadrën më të mirë. Mua më intereson që në fush të hyjë gjithmonë skuadra me përgatitjen edhe me gjendjen më të mirë fizike dhe psikologjike. Në qoftë se do të jetë mundësia, jam gjithmonë pozitiv dhe jam gjithmonë pro futjes së lojtarëve të rinj, pra nuk ka eksperimente për mua, janë thjesht
inserimi i këtyre lojtarëve të rinj gradualisht siç e kemi programuar. Ermal. Ermal Kuka, VIP Sport. Mister, kanë shpjeguar, ndoshta që Shqipëria asnjëherë më përpara nuk ka marrë pikët e plota ndaj dy skuadrave në grup dhe thuajse gjithmonë ka gabuar një nga ndeshjet e lehta në letër, po themi. Dhe pyetja e dytë, jeni edhe ju mes personave që rrezikoni pezullimin? Si e shikoni situatën? Mister, nosër se lamë informata që l'Albania e una skuadra që da tempo ogni girone che partecipa sbaglia una partita con una squadra considerata un po' più piccola e lo sa che anche lei rischia di essere diffidato. Spero di no, spero di no. No, no, beh, io mi auguro di no. C'è sempre un calo, no? Abbiamo visto anche in Italia, adesso ultimamente tante squadre hanno difficoltà, no? Perché poi sbagliano una partita, magari giocano contro una squadra inferiore secondo loro, però attualmente non si può abbassare mai la concentrazione con nessuna squadra, perché oramai più o meno sono tutti preparati, sia dal punto di vista fisico anche dal punto di vista tattico, allora tutte le squadre sono importanti e devi considerare la stessa maniera. Qualche volta si perdono anche scudetti, perché io ho visto anche squadre che magari abbassano un po' la concentrazione e poi cercano di recuperarla durante la gara, ma non ce la fanno, perché se tu sbagli impatto mentale inizialmente non ce la fai poi a recuperare delle gare. E questo per l'Albania non deve mai succedere, almeno cercherò di tenerli molto molto concentrati e attenti i miei giocatori e pertanto contro l'Andorra mi devono fare una grande partita. Shpresoj dhe uroj që mos të gabojmë këtë ndeshje, siç kemi bërë në të kaluarën. Ndonjëherë impakti i gabuar psikologjik me një ndeshje të bën që të humbësh jo vetëm ndeshjen, por ka ndodhur që janë humbur edhe kampionate për këtë arsye. Prandaj dhe unë uroj që skuadra të jetë në gjendjen e dur psikologjike dhe me motivacionet e duhura për të përballuar në ndeshjen e radhës me Andorrën. Nuk duhet në asnjë mënyrë që ne në këtë moment të gabojmë impaktin psikologjik, pra të jemi nga ana mendore të përgatitur për ndeshjen e radhës. Dy pyetjet e fundit, Edi dhe... Ishi kjama Edi. L'ultimo sarà një prej. Edi Koni, orko, kon la Ypsilon. Kon la I. Kon la Ypsilon. Kon la I. Kolaj. Dhe mister, teknikisht skuadra e Andorrës, që pse ju e cilësuat si një nga ndeshjet thelbësore, teknikisht qëfar i trëmbeni? Cila është pika e saj e fortë? A detto che questa è una partita molto molto importante contro l'Andorra. Tecnicamente cosa la preoccupa di questa squadra? Quali sono i suoi punti forti? Loro giocano col 4-4-2, sono molto chiusi, sarà difficile trovare degli spazi. Abbiamo visto anche in casa con la Moldavia come hanno giocato, abbiamo visto anche in Turchia come ha giocato. È una squadra che si chiude molto bene e riparte. Fanno un 4-4-2. E hanno giocatori abbastanza molto aggressivi, non ti danno possibilità di spazio. A noi bisogna fare una partita tatticamente molto attenta. Dal punto di vista tattico è una gara, almeno per me, impegnativa, per come sono disposti loro, perché non danno possibilità di penetrare. Ndoqëm trajnerin Reja, do të shkoputemi tani për publicitet.